Velipoja është kryefjala e këtij sezoni turistik në veriun e vendit dhe pastërtia që gjej në këtë pikë turistike është një nga arsyet pse pushuesit zgjedhin këtë pikë turistike në territorin e Bashkisë Shkodër. Ato vlerësojnë se këtë vit, ndryshe nga vitet e tjera, ka një përmirësim të dukshëm të shërbimit të pastrimit. Vet pushuesit shprehen të kënaqur me atë çfarë gjejnë në Velipoj dhe deklarojnë se nuk do ta braktisin këtë pikë turistike. Po edhe vjet ka kanë mirë. Edhe par vjet. Po si vjet diçka edhe më mirë. Drejtën jashtëzakonisht kënaqur. Me të vërtetë kanë bën jashtëzakonisht ndryshime. Gjo sa rregull. Edhe ma mërmenja e dëshmojnë me vetë pushusit që shikoni rrëth rrotull sa e frekuentojnë. Adin. Nga ana tjetër, element që për pushuesit të vit ka patur një domethënie të veçantë ka qenë hapësira publike dedikuar pushuesve në Velipoj, por edhe prezenca e efektive të policisë bashkiake dhe policisë së shtetit. Dhe bashkia është vendi këtu, që nga ka mundësu qadrën, edhe është për atë që ka mundësi, që nuk ka budget, mundët më ardhë edhe këtu më vusë, me thënë, e që ka lek, shkanë edhe atje. Më më pëlqen faktike rëna, edhe kështu asë vend përshirë heqë, po ullëm direkt në rënë. Për mirësimi së në mos, qëtësia më shumë, që kam vuri edhe këtu në për plazh, që është policia detare që janë këta, se ka kënë skandal vite tjera, Edhe gjithkohon nuk kam pa policë me biçikletë të kalu këtu, që është një gjë shumë e mirë, më mboni për shtypje, do më thonë. Edhe pjesa publiku ka shumë ma mirë se vitet tjera ka kënë shumë ma keqë. 35 km nga qyteti i Shkodrës, Velipoja është sot një nga qendrat turistike më të vizituara në pjesën veriore shqiptare. Vet pushuesit e pohojnë se është një nga vendet më tërheqëse për ta, ku arsyet nisin që nga ujë i kthjellët i detit, qetësia, pastërtia dhe rëra kurative për të gjithë.